Fjolloreta hedh kunja ndaj efit, me Vlani meriton një vajzë me nivel. Në puntatën e djeshmë është transmituar takimi i efit dhe me Vlanit. Fjolloreta, vajza e cila ka ardhur specifikisht për me Vlani në program, është ende e pakënaqur që e vazhdon flirtimet me këtë konkurente. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Sipas Fjolloretës, ajo nuk është Antonella, as Lediana që të futet mes të tjerëve, por sigurisht pretendon dhe mendon se me Vlani ka një tjetër vajzë që duhet të ketë në jetën e tij. Ajo gjithashtu shprehet se prej fillimit ka hyrë vetëm për me Vlani dhe sipas saj ai ka nevojë për një person që është i vetëdijshëm dhe që është në një tjetër nivel.